Oj, ku dhe kush po vje? Kalemi! A, më sort mo. Ja, bëse në marova në më të të me autobus, si që shini. Me autobus? A një luo, me autobus. Ka mujtë me të zonë që tash Vučići atje në. Për pak kum kapërcy. Allah ile, a u martova ajo, a qa u Halona e pasha Zotin. Pse? Se nuk po muj. Po ndodh me ty Po nuk është kallaj, sikur në kohë tonë tash orë krizë pasha Zotin. Pse krizë? Ko, ku po kës, kas TikTok s'ko. Tash. Ti nuk e di çka po zihet në rrjetet sociale. Ha? Ko, ko, po ti s'un merr shka do. Sot, mas pari, kur ta merrsh një nuse, du të mëru me këqyrë me pas kujdes mos po të vje shtatzon. Jo! Po, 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 Ha? Bile, unë ju kisha sugjeru ata që martuhen, Po? kështu me TikToka, një 6 muj ditë mos më gut hiç me bo fëmi, me këqyrë mos po të fryhet najka. Po, që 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 po bon me TikTok. Jo. Një kaj si jam e murë një në TikTok qështu, si erë mas 2 jave nisi me fryja, veç e fryni kish ardhë. Po. Tha, shka bon bre, kështu që po fryhesh kaq shpejt, tha, pi stresit e kam. A pi stresit? Po, mas 3 jave oho, edhe ma shumë. A pet stresi? O e grushka ki, tha, pi stresit. Kur o bo 3 mu i lindi. Tha, shka o bon, tha që tash, tha, pi stresit, vëllai. A, stresi e ka. Aj, për i me pi stresit e kish pas me këti këngëtare, e kish pas frejer në im. Po, vëllai. E, do të me pas kujdes se shka s'po vjen ai. Edhe, e. Ku kesh, me të ka dhu Me prit pej kalemit në një që ashtu jo, vëlla. Edhe është problemi ma i madh se në kohë tonë janë martu ma ndrysh. Ha. Tash si të himi shkru aty, mas por e thënë shka ma kamerën kalem. Ha. Shka me janë shkru kamerën shudet. Ti lyp syt. Ha. Mas pore do të me pos pare. Boza parë kryesore do të me pos pare. Po? E dyta dhe çfarë sy ki, kaltër si kam. A pet pjan rrejn kamerë. Njona tha i dit, okej. Do me ardh tha me të po. Se e rrajsha jam i gata ne. Po. Erdh tha do me pi çaj e kish marrë metrën me veti. Ha. Kur a posh metrën në em ty be u gëzova, hasha di me s'mi mot mishicave. Kështu ka gjë bilder jam. Po dhe? Thash ma qit metrën kështu, e dita që trak ma qiti metrën 1.85 isha, kur ty bën jo mot. O, ti ku ke mirë? Kur tha 1.85 u gëzova, thash, he, qysh o puna, tha ju, vëllai. Tha, pse? Tha, ti shekon, tha 1.87, tha, për 2 centim, tha, nuk po më pëlqen. Për 2 centim më lanajm. Edhe. A lihet dër të djali për 2 centimetrave. Tha, unë bathi se po ta më marr do të nolta me pas ditë, po, Ha. qe. E, unë po të marr lakmi ty, mas pare, edhe gjeneratës tonë se akoma ma ndrysh. E, po, qysh, po, atë që kena hjekna. Jo, bëjeni martu ma kallajo. Shka ka ditë kem me ta qitë metrën ty po shallojnë. Jo, vëlla, Në atë ku, ha? Jo, kur. Kur vëlloj, se m'ja pas qitë metrën, a disa centimetrat ishin mungu. Ku, ku. Edhe një ditë këm kujtu natën, thash në atë ku. Moshkli ka pas vlerë nej. Ha, po, dhe Po po. vëlloj, se tu bazu, këqyre çfarë shudeti, çfarë nuse ka morë, si argumenti burr. E tash na jem, moshkli ti ka ro vlera e banesave ju ka hyp. Që? Nër 650 euro në banesë në një pjanë s'mundesh me gjetë. Jo. Nuk ka shansë. E, kështu që që ke bleti me E, vaktin. thash mu mujt mu zgat, bre na jem pak që tu, që tu thanë me ti prej komp me ta zgat pak mu bo se këta të vëngët mos ka pazare, hiq, dine Ha? shka jeni jo shkurt me trup, Po, unë e keni kam- me met pa martu. Po, ne kam vonë. Po thua, Vonë, unë po. thash mu zgat A pak. ti për vete, Vetë a? martuna pak. Kesh të menu na jem, se që s'po kesh. Qa ke të menu? Grepin e ke poshtë të njëherë i më të furt. Të njëherë që zoshim pesh që grepi kish kështu. Pse a juve s'po ju funksionon Ta grepi prapashtica. tasha? Të njëherë i kanë marru. Jo, ka lëshu grepi. A ke po grepi i peshkit, si është ishe skrojnë atë kur për kap ke grepi, pa ja shky gojën së penzerke. Edhe ti kishe pos grepin e fortë se minimum i ki 40 vjet martesë. Po, a? Edhe kur s'kom një halone për gazeta, edhe pse rren gazetat sosin, Po? nuk kom një që me thonë dajtë na imi miria. Jo me lexu, ke mujt me lexu 100 Po, herë. po, rana, ka po, pas, po. Ka pas tituj më në fund, ndahet çifti Abazi, bravo, bravo. Vallai kur hiq, ja grepin e po, ka fortë. qenë tituj, po. E ka kashu skrojën keq kjo. Ja. Pa ja shky gojën mos e jek. E ka përbi grepin. E, që ta përbin grepin e krypuna. Ka kesh të thuna e që të harrova. Allah hile me ta boni pyetje. bre. Urna. Me të dho mundësia, pikete stradë shqiptare në Shqipëni, në Kosovë, me thonë zgjedhë një femën më të bukurën, që është aktuale tash, edhe leje mirin, a kishe pranu? Aha, çfarë pranu Nuk me, po mundet t'ja me je lon normal, ma çka e ka të flet? bukurën. A? Po nuk mundet me lon ma të bukurën se s'ka tjetër. Oh! Kujtovna e mëse hop shansën. Mos e çka, në dorë e kemi, ha? Deklaro, na, deklaro, hajde në guxo. Edhe në Shqipëni edhe në Kosovë, zgjedhë një të stradës më të Shprehu. mirën. Shprehu. Ja, o s'guxoj, faleminderit. Ata përmenin jo. Në A? vesh, në vesh. Ha, O, ti. ja, s'guxoj. As guxon, as se ban. Me guxu po thas. Me guxu e ki Ka dal, kujtov mirë, ej. Ja. Ja, ja. Kujto mirë. Ja, ja, veç Ki pak. kujdes ka po hup. Letrat i ka Dubajt. A? Në shtetësinë e Dubajt e ka. Ha? Jo, sa për tut. Mos të tut për i meje. Iliri. Ja s'tak s'ki me Jo ble i kur lirë apo si e heq. Jo i lirë si e heq. Ja, faleminderit. Ë, ma mirë për rime që të përvoj që e kam. A de kanë e refuzoj, shikus të nderuar, se shka për kanë i thash në vesh, Ha. ata përmeni, ta bëj Ha, publike. ha, Enca Haxhiun, ha, e la, e la për miri. Edhe plus i hupë letrat e Dubajt. E, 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 e. A për në gjehilësën. Ah, po. Se kam menu Elsa, Enca A Haxhiu. Enca e kom jemni. A Enca, a? Haxhiu. Aja kur si shek pucat e veta. Pse? Ja, pse? Ne ti pucat e kula, ti si shek pse ka zbu. A kishe pa dhe ti kuka? Shkova, ne, vi thash vit për shëndes. Për që ka që erdha? Për që kaq. Allah i lepë. Bolla ofertë mirë të kom jo, bolla është për ty, po me si s'po guxon, s'kam ç'të bëj. Mëno me gjetë një nuse, mëno me gjetë një nuse. Vallaj, që tash o bo shtirë, po të ka të zej. Po shtirë. Shtirë edhe fort, lu me ty që jeni Po martu ma presi e herët. him rana që të vështirë, vështirë për me gjetë një nuse. Po qëre, me gjotë gjonë shka dush, veç një amanet ma kanë lo pleq, kanë thonë, kur ruj shka po merë, se me bo mu martu me budallën. Budalla, pataloni budollë, s'pelon ke kurrë. Kur qysh, a? 100%. Që atë du të me pas kujdes të fëmija se kështu njeri e kalon jetën diqysh. Po ti na ke thonë një herë që budall për budall kështu një knenaj. Po po dhe veç mes me shtu be budallokin A mos me shtu? Me shtu shtu. Kur të pash, moj vajzë ty Më çmende me ata sy U afrova e thash ty Shumë u gëzova kur pash ty Shumë u gëzova kur pash ty Ha, kur pash ty Se s'ma bon me dorë moj zemër As ma bon me sy Me në dhonë konak moj zemër E me nejt me ty Më ka marrë malli mu për ty Ha, mu për ty Mu do zemra për dashni Ha, për dashni Mu po bashkun edhe ti Ha, unë edhe ti Kur të pash, unë nuk durova Me njëherë dashni kërkova Le ta din e gjithë bota Se për ty po knohet konga Shumë u gëzova kur të pash ty Ha, kur të pash ty Se s'ma bon me dorë moj zemër As ma bon me sy Me në dhon konak moj zemër.